Kryeministri Edi Rama dhe 16 ministrat e kabinetit të ri qeveritar Rama 4 u betuan paraditën e 19 shtatorit në presidencë. Kabineti i kryeministrit të 4 mandateve Edi Rama do të funksionojë me 16 ministri, të cilat do të jenë në funksion të shtyllës themelore të programit qeverisës, i cili u miratua një ditë më parë, që është integrimi europian i vendit deri në vitin 2030. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Ftoj kryeministrin, shkëlqësinë e tij, zotin Edi Rama. Betohem. Kryeministri do të vijojë të ketë si kraun e tij të djathtë zëvendës kryeministër dhe ministër të infrastrukturës Belinda Ballukun. Zonja Belinda Balluku, zëvendës kryeministër dhe ministër i infrastrukturës dhe energjisë. Betohem. Ndërkaq, për herë të parë në postin e ministrit të brendshëm në qeverinë e re, kryeministri ja besoi këtë detyrë një gruaje, Albana Koçiut. Zonja Albana Koçiu, ministër i punëve të brendshme. Betohem. Me radhë më pas janë betuar si ministër i jashtëm Elisa Spiropali, ministër i financave Petrit Malaj, ministër i turizmit dhe sportit Blendi Gonxha, ministër i mjedisit Sofian Jaupaj, ministër i arsimit Mirela Kumbaro, ministër i shëndetësisë Evis Sala, ministër i ekonomisë Delina Ibrahimaj, ministri i drejtësisë Besfor Lamallari, ministri i mbrojtjes Piro Vengu, ministri i shtetit dhe kryenegociator Majlinda Dhuka, ministri shteti antikorrupsion Adea Pirdeni, ministri i bujqësisë Andi Salla, ministri i shtetit për pushtetin vendor Ervin Demo dhe ministri shteti për marrëdhëniet me parlamentin Toni Gogu. Pas marrjes zyrtare të detyrës, kryeministri dhe ministrat e kabinetit të ri qeveritar përshkruan bulevardin dëshmorët e Kombit deri në selinë e qeverisë, ku mbahet edhe mbledhja e parë e kabinetit qeverisës.